Drerët janë më të mirë se njerëzit. Zvena mendon se kam të drejt. Po njerëzit të godasin të shajnë dhe të mashtrojnë. Se cili nga ne është i keqë përveç teje. Faleminderit, mik. Por njerëzit kanë aromë të mirë se drerët. Zvena mendon se kam të drejt. Dhe kjo është e vërtet. Të gjithë përveç teje. Më kape, leta mbyllim për sot. Natën e mirë. Mos lëra carin të ngri. Duhet i vukur. O, që nga vetëm ti, çfarë kërkon? Dua që ti të më çosh deri tek mali veriut. E po, unë nuk çoj njëri askund.